për ata që duan, po nuk ka diçka që mendoj unë. Mosbesimi është tipike tek njeriu, sidomos shqiptarët desin mos besojnë. Thonë, ma çfarë lekësh do japun, do marrë gjysmë ataj e para. Dhe nuk është plot, do ti marrë lekët e para, e dyta, ka njerëz që nuk dinë si. Si ta bëj këtë gjë? Dhe normalisht punë gjithkohës, nuk ka fëmijën e kanë emigracion, nuk di ta bëj. Si ndihmohen këta njerëz që mund të përfitojnë nga shteti? Atëherë ne kemi disa forma për të aplikuar. Kemi online, nëpërmjet telefonit, aplikacioneve online që ne kemi. Shumë e thjeshtë, është shqip. Kemi agropikat tona në terren, që janë në çdo qark, që fermerat mund të shkojnë të aplikojnë, të marrin dokumentacionin e duhur dhe të jenë pjesë e skemës, e asistojnë punojësit tanë. Dhe një pjesë shumë e mirë që ju sapo thatë, ndodh nëpërmjet agropikave tona. Dhe një pjesë që aplikojnë online, por edhe nëpërmjet njësive administrative, që e kanë afër, shkojnë aty, nuk kanë mundësi që të shkojnë tek agropikat e tjerë. Apo është pak e vështirë kontrolli, se shkon vërtet paraja te njerëzit që kanë nevojë. Patjetër. Ne kemi përshtatur skemën për të shkuar tek fermerët. Pra, duke heq sistemin që dikush jeton jashtë dhe përfiton këtu, fermerët që janë këtu do përfitojnë. Sepse kemi bërë një formë, siç është formalizimi për 10%, që secili nga ta, duke qenë se do të depozitojë autofaturën, do të kuptojë që ai që punon vlerësohet. Pra nuk mund të kemi më në skema për personat që nuk punojnë tokën, por realisht ata që punojnë të marrin paratë që janë vënë në dispozicion për ta. Dhe mënyra që ne kemi vendosur për të gjithë sistemin e aplikimeve, edhe për fermerët që nuk arrin do të aplikojnë online, edhe për fermerët që nuk din ta përdorin aplikacionin, të shkojnë në agropikat dhe të jenë pjesë e procesit që ne kryejmë. Ka diçka për të rinj për shumë të ditë. Është e vështirë për një të ri të kushtohet lektorisë, nëse nuk e ka traditë familjare. Por edhe kur e ka traditë familjare, duhet të jeni një punë tjetër. Si ndihmohet ai që të rritë puna që bën? Duhet qenë se ne kemi vendosur në skemë për të rit, jo vetëm për të marrë 10.000 euro dhe për të blejë një makinë apo për të shërbyer atyre, por për të marrë me bujqësinë. Dhe interesi në skemën që ne kemi vendosur është i lartë. Dhe shohim që duhet akoma më shumë punë për të informuar të rinjt, sepse ju të gjithë merren me bujqësi, duket diçka e lotshme, diçka e mundueshme, që nuk lidhet me profilin e tyre, i duket si tallse nga shokët e vet, pra dikush merret me një biznes më të mirë apo nga familja e tjerë. Por interesi është rritur sepse kanë kuptuar që bujqësia ka një të ardhme, edhe për shkak klimave në zona ne prodhojmë me cilësi në Shqipëri. Nga vetë fakti që ne jemi një vend i vogël dhe Bashkimi Evropian është një vend i madh, një treg shumë i madh. Dhe vetëm vitin e kaluar ne kemi çuar në eksport mbi 330.000 ton produkte. Dhe kjo e tregon që përveç se ne prodhojmë me cilësi, sepse nuk na pranon Bashkimi Evropian pa një analizë, pa një cilësi shumë mirë, kemi një natyrë që na ka falë Zoti që ne dalim 3 deri në 1 muaj, 3 javë deri në 1 muaj më parë se tregu evropian për shkak të klimës që kemi. Dhe kjo na ka favorizuar që ne të shkojmë me një produkt shumë të mirë në treg, edhe në Bashkimin Evropian, sepse atje ne jemi një pakicë që shkojmë me produkt. Sepse edhe ata kanë produktet e tyre, prodhojnë edhe në vendet e rajonit, shkojnë për të eksportuar dhe për të shit në treg. Dhe kjo na ka bërë që të shkojmë me një cilësi shumë të mirë. Pata disa pyetje nga gazetarët para pak ditësh ku ne bëjmë intervista daljet zyrtare në të çdo muaj me gazetarët. Dhe më thonë që ka rënë pak eksporti. Se lajmet kështu janë. Atëherë, eksporti
mund të ketë rënë, ne jemi në paralel me vitin e kaluar, pra jemi në të njëjtat shifra. Por na ka rënë importi në produkte, sepse produkti shqiptar është në çdo tavolinë tani në tavolinat shqiptare. Sepse kemi kuptuar që ne përprodhojmë me cilësi. Tani në vend. Po konsumohet këtu. Po kuptojmë që ne në të gjithë produktin tonë e kemi në tavolinat shqiptare, në bizneset, në restorante, në agroturizma, në çdo tavolinë shqiptare, në mënyrë që produkti jonë pse duhet të shkojë jashtë? Për çfarë arsye? Atje na pret një treg më i zhvilluar apo me një çmim më të madh? Jo. Jo. Absolutisht. Pra ne kemi këtu dhe po e konsumojmë këtu. Kemi pas probleme me pesticidet, po bëm një reformë shumë të mirë me pesticidet në terren. Shkuam të çdo biznes që shiste pesticidet, të çdo farmaci bujqësore. Dhe morëm shumë masa. Dhe një nga subjektet që kam qenë personalisht për pesticidet, në bëm një dalje me strukturat tona në terren, kishim ankesa nga fermerët dhe duket qenë se fermerët na vënë një presion ku pse na linin në treg, diçka sepse ne nuk jemi të informuar. Dhe më shumë se kaq në një nga farmacitë bujqësore e kemi mbyllur mbi 3 muaj. Marr masa administrative dhe shumë produkte të tjera, të cilët ne kemi kaluar edhe në arreste të disa nga produktet që kanë qenë ndaluara nga Bashkimi Evropian dhe ne çfarë kemi të regjistruar në ligjin shqiptar, sepse ne kemi të parafruar të gjithë legjislacionin me Bashkimin Evropian për çdo produkt që përdoret në pesticidet apo në spërkatjen e perimeve apo produkteve tona në Shqipëri. Dhe na ka kaluar në një proces shumë të mirë që ishte nevojshme. Tani kemi shumë produkte të mira në Shqipëri që fermerët janë të gjësuar sepse gjumshmëria që ne i bëjmë në etiketim kur e çon dërgon tek pika e grumullimit kur nis një kamion për eksport e vendos me niptin e fermerit dhe me arkat e caktuara se kush fermer e ka dhe në moment që del një problematik rrugës apo në dogan apo në shtetet që dërgojnë, del fermeri që ka problematika. Dhe kjo është ajo regjistri apo certifikata e çdo fermeri që dërgon produktin në treg. Dhe kjo ka arritur që pika e grumullimit nuk prodhon produkt, po e merr nga fermer dhe duke hasur problematikat e saj natyre, vendosëm një patent për çdo produkt që ne dërgojmë. Dhe kjo arrin që fermerët të ndërgjegjësohen dhe të kenë mundësi që të prodhojnë me cilësi se ndryshe nuk ja dalin dot për shkuar në treg. Dhe kjo është një mënyrë që i kemi lidhur gjërat edhe me aspektin ligjor, edhe me ndërshkimin e farmacive, por edhe me ndërgjegjësimin që fermerët duhet kenë për prodhimin sa më të mirë në produktet e tyre. Diçka që ka lidhje me se parat nuk mund t'i marrë gjitha nga shtetja është bazëkueshme kredit. Ka një ndryshim fakt në mënyrën e një ndikim të shtetit, në mënyrën se të marrë kredi për të zhvilluar, kredit agro, se mjaft pa kredi për të rregulluar shtëpinë, duhet ta kuptojnë që çfarë ham. Shumë e qartë është. Edhe para pak ditësh në shkuar marrëveshjen me kryeministrin, me Bankën e Shqipërisë, guvernatorin dhe bankat e nivelit të dytë. Për dyfishon ndërmarrjen tënde që ne kemi lançuar tashmë për një kredi deri në 2 milion euro me interes 2%. Pra është një mundësi shumë e mirë që fermerët apo bizneset të tjera që duan të investojnë, se nuk është vetëm për fermerët tani, është zgjeruar mënyra për përfituar nga kjo garanci sovrane, ku shteti deri në 70% të kolateralit është garanci dhe pjesa tjetër është për biznesin apo ai që do të dyfishojë ndërmarrjen. Kemi pas deri në 250.000 euro, por duke pas interes që fermerët apo bizneset duan të investojnë në sasiera apo në paketime, në industri më të mëdha,
të merrni një kredi më të madhe dhe deri në 2 milion euro, qeveria kanë aksesuar tashmë që bizneset faktikisht na kanë falendëruar që shteti i jep një mundësi të tillë që të kenë akses në bankat e nivelit 2 dhe qeveria është garanti i 70% kolateralit dhe mundësi shumë e mirë që fermerët apo bizneset të aplikojnë dhe të bëhen pjesë e kësaj mundësie që qeveria shqiptare i ka dhënë.